nona a se ka pra bie vështrica aty i jep gojës pak shefort u synu aty pak ha ka posë rezistencë dhe kjo e ka lidhë dhe ka neutralizu edhe i ku mua me njuhje për këtë komandant i ke dhënë mispak më fal i ke dhënë minjuje që nitru. Ta ka dënu nonën tonde. Po. Të gjerë, a këni në i rast që këni ndalu dikon që është kogje i zhurmë shumë edhe nuk i bindet urnave të juj për shambull? Po, kemi pasë raste. A më në me përmena një, ja, për ne jemi për publikun. Më shpa. Ve shkruje, em një babat, nëllu. E kë një zëvenc minister, ka shimë. Zëvenc minister? Po, ka shimë me 400, i nalën rrugë, i parkuar. Edhe e kum për cilë urën, pra ka kaluar më shumë se 3 minuta, pra 3 minuta 15 sekunda. Për 15 ditë e pagu në malit. Më shumë dhe prej, këmë të full. Shkova e dënuva, thë zëtëri e nalë, kështë, ja shkova t'i ketër, më kom shka mi bo. Shteti o kë, ha, të hukna, shteti kështë. E kështu nëj ftyrë publike, nëj artist, të kësë këngëtar, a janë të mirë në trafik, po mëreja, sjellin mirë me juve. Unë dëgjët i djallosh, unë nuk falë. Ata që i kanarë të ndërtime, nuk i përcili për të medjet, ato është ma pak ato rëzë, nuk i di për të kënjë këngëtar të artisat, po, ata që kanarë ka dëra ime, unë i kam denuncja. Pa preshte? Pa preshte. Edhe këta i këmë shu që aso. Që thash, ka në gjionë, jem se kulla që të denuinë kje ku kje. Qështë. Po, që është të qështë atë? Bide, e ko kjo një rasht që më faqë që për ndërhy, e ko kjo një rasht që më ka dënu nonën. Nonën tonë, ha? Po, ditën e partë punësh, më ka dënu nonën. Arsyja? Si nona, të una dëshira për me ujit pak kupsen, ha? Gjukullat dëshene, po e ka vënoj zërën, dhe ajo e shtetit. Edhe, tani u e ka morë, dhe me thone, e ka morë vetja tu ujit e shë, u dorë pak edhe asfaltin me fatit. Po, dolin gjithë jashtë pak. Asfaltin me fatit, hëp, vjen kërë zëtnia, hen, ma dërnë nonën, e lidhë nonën, e neutralizë nonën. Ne që nëma... E lidhë? Po. Po pëse mëre? Se, nona... A se ka pra... Bje vështrica, ati jep gujës pak shifërt, u sënjë aty pak, ha, ka posë rezistencë, dhe kjo e ka lidhë, e ka neutralizu, edhe i këmë vëmë njëhoje për këtë. Komandant, i këdo... Vispak, më falë, të fillet për shumë vispak. I këdo minjuje që ta ka dënu nonën tonde. Po, a për dojna shtetë. A u i dënu nona? Nona, nja dy mu nuk më ka full. Hiq? Nuk më ka full që ka një. Ka pas fajrë. Ka një për një zë shështë. Njerë ja pa ta dënu, nja pa ta neutralizu nonën të gjerit. Po shojnë të kaldua i bretë. Ani hajtë kaldzeje ti se e kaldzen ma mirë. Po e kaldua, e u kry. Vitë se e kaldzeje. Qëtarë, qëtarë vazhdojnë?